Nëse të gjithë personat të cilët akuzohen për ushtrim dhune në familje do të futeshin në burg, me siguri që burgjet tona nuk do të kishin vend. Por realiteti ka treguar se burgjet kanë pasur vend për dikë që ndërton një gard paleje, apo për dikë tjetër që ka disa fatura energji elektrike pa paguar. Ndërkohë, ligji nuk vepron me gjithë forcën e tij për një nga dukuritë më të rënda të shoqërisë, që për hir të së vërtetës, kohët e fundit është bërë shumë e pranishme. Rastet e dhunës në familje që raportohen pranë policisë së shtetit në Durrës rezultojnë me nxjerrjen e urdhrave të mbrojtjes që nuk janë gjë tjetër veçse një cop letër që i dorëzohet dhënuesit për t'i thënë që të mos i afrohet viktimës së tij. Por paradoksi qëndron në faktin se bashkë me atë copletër, dhënuesi është i lirë të shkojë në shtëpi, atje ku gjendet edhe viktima që e paditi. Merret me mend se çfarë ndodh në të tilla raste. Vetëm gjatë 48 orëve të fundit, pranë drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës janë denoncuar disa raste të dhunës së ushtruar nga burri ndaj gruas, madje edhe nga fëmijët ndaj prindërve. Dhënuesit janë njohur me akuzën dhe ndiqen penalisht në gjendje të lirë. Por përtej kësaj ane të fenomenit, që ka të bëjë me policinë dhe gjykatat, pak flitet dhe veprohet për anën tjetër, ato të shkaqeve që kanë sjellë këtë fenomen. Në të shumtën e rasteve është situata ekonomike ajo që sjell dhunë në familje, psikologjike dhe fizike. Dhe kohët e fundit, situata ekonomike e vendit është në përkeqësim të vazhdueshëm. Papunësia një veç rritje. Në Durrës, para disa vitesh, papunësia ishte 12%, ndërsa sot është 16%. Në grupmoshën 16 deri në 34 vjeç, papunësia është 30%, duke u rritur me 2% më shumë se sa viti i kaluar. Dhuna në familje është një fenomen i pranishëm kudo, por në Durrës, kohët e fundit është shtuar ndjeshëm. Nuk ka ditë që të mos raportohen raste të lëshimit të urdhrave të mbrojtjes, por nuk është vetëm dhuna e shtetit që e zgjidh këtë fenomen. Duhet edhe prania e shtetit në shumë aspekte të tjera të jetës së shoqërisë.